Sulmohet njëra nga zyrat elektorale të Partisë Socialiste në Berat. Ngjarja ka ndodhur në lagjen 30 Vjetori, ku persona ende të paidentifikuar qëllua me gurë derën e kësaj zyre elektorale, duke i shkaktuar dëmtime të vogla. Lidhur me ngjarjen, policia ka nisur hetimet, ndërsa nuk ka ende një reagim nga ana e degës së Partisë Socialiste në këtë qytet. Ky është rasti i dytë pas firit ku zyrat e PS-së sulmohen me gurë.